Janë disa tema, të cilat unë i shijoj shumë. Një prej tyre është momenti kur ne diskutojmë për showbizin, kur diskutojmë për gjitha ndodhitë që kanë krijuar, le të themi, VIP-at shqiptar ose personazhet e njohur shqiptar. Dhe jo gjithmonë janë fort pozitive, ëh? Po, është vërtet, sepse ka dhe ngjarje që përfshin gjithmonë VIP-at edhe apo personalitetet ndryshme të showbizit shqiptar, që nuk kanë të bëjnë me ngjarje të këndshme, nuk kanë të bëjnë vetëm me dashuri apo festime ditëlindjesh. Gjithsesi, do të bëjmë një diskutim për disa dinamika, kështu që ju prezantoj më njëherë Gerald Qerimi, Andi Vrapi, që të dy gazetar. Përshëndetje. Mendoj që do vinë një pikë që zona prezantoni më fare. Po, do të vazhdojmë më fare. Dhe me të drejtë Arioni thotë që jo të gjitha zhvillimet janë pozitive sepse do ta nisim nga Fero, apo jo, i cili është arrestuar me akuzën për dhunë brenda familjes, na qartëson pak këtë. Okej, Fero është një rëper shumë i njohur në Kosovë për gjithë publikun që nuk e njeh dhe është i lidhur me një vajzë e cila është bërë e famshme për lidhjes së tyre që quhet Arbenita, modele. Modele, influencer, siç quhen ditët e sotme. Ata kanë një vajzë, Fero ka qenë edhe më parë me probleme me policinë sepse ka pasur një incident dhune në Prishtinë dhe tani lajmi ka dalë që Fero është arrestuar për dhunë në familje dhe kanë nosje. Ka pasur një konflikt mes çiftit sipas mediave të Kosovës dhe deklaratave të policisë, ku Fero ka ushtruar dhunë kundër Arbenitës, madje i ka thyer edhe telefonin e saj dhe ka kërcënuar që nuk do ta shohim më vajzën. Kush e ka denancuar? Komshinjt, vetë Arbenita? Besoj që nga informacionet janë shumë të cunguara, përse i përket është vetëm një deklarat shumë e thjeshtë e policis. Gjilan, kjo datë është arrestuar i dyshuar i mashkull, thot Kosovar, pas i njëti pas mos marveshe ka sulmuar fizikisht, ka nosur viktimën femër. Me vendim të prokurorit, i dyshuari është dërguar në mbajtje, në mbajtje në kuptimin paraburgim në dyrë. Po, nga sa kam mundur të sigurit informacion nga kolegë gazetarin Kosovë dhe njërës afër qiftit, Arbenita është ajo që ka denoncuar sepse ka pasur dhe raste të tjera dhune. Është bërë shumë virale në rrjetet sociale kryesisht TikTok, një video e para ca kohëve ku Fero dhe Arbenita, Fero ka qenë live në TikTok dhe Arbenita ndërhyn në një moment të live-it të tij. E gjuan me një send, dhe ai gjuan me dhe e ofendon dhe e gjuan. Ja po e shohim në këtë moment, regjia na ndihmoi, kështu që shumë faleminderit regjia që ngjore. Dhe ky moment ka qenë ai momenti, domethënë që është bërë edhe është rikthyer video virale në TikTok dhe kanë nxjerrë dhe kanë aluduar që çifti ka pasur mosmarrveshje dhe ka pasur dhunë vazhdueshme. Po ta shpjegojmë Andi, nuk është ky rasti i cili ka çuar në arrestim. Është një rast dhune. Është rast që nuk është bërë publik, domethënë nuk ka pamje audiovizive, është vetëm deklarata e policisë. Po Fero ka një historik të gjatë dhune dhe gjestet atilla. Gjestet atilla edhe në terren, edhe me fansat. Po, dhe mungesë stabiliteti edhe nga ana mentale, sepse nëse e shihnim live-et e fundit në TikTok, nuk kishim pamjen e njeriu, domethënë që mund të kontrolloj veprimet e veta apo fjalët e veta. Mirë, mund të jetë rënduar nga ana psikologjike, mund të ketë shumë. Për një mjenjë arsye, por nuk justifikon. Okej, nuk justifikon faktin që mund të ushtrosh dhunë ndaj një personi kushdo qoftë ai personi apo dhe ta kërcënosh me jetë me marrjen e fëmijës, po. Është dyshuar ndonjëherë apo është folur ndonjëherë që konsumon substanca apo lëndë narkotike? Është dyshuar. Kam përshtypjen se tashmë për Feron edhe për kategorinë e reperave që i përket Fero, merret për një qen tashmë, se stili i tyre jetës, edhe ai vet nuk e mohon edhe në këngët e tij, kështu që nuk besoj se të pish një cigare ashash të bën të dhunshëm. Përkundrazi mendoj. Jo, unë mendoj se konsumimi i tepërt i lëndëve narkotike ndikon në shëndetin tënd mendor, që pastaj rrjedhon edhe në veprime të tilla, kështu që ka një lloj lidhjeje që unë mendoj që sigurisht që vlen si arsyetim për këtë rast. Po për të ndaluar, është ndaluar ndonjëherë tjetër, arrestuar? Po, është ndaluar mos gaboj në vitin 2018 për një që është arrestuar tamam për një sherr që ka ndodhur në qytetin e Prishtinës mes dy bandave rivale, se Fero pas daljes nga menaxhmenti On Records ka pasur, domethënë, një historik jo fort të qetë edhe me banda, po edhe me persona fizik të tjerë. Kështu që mendoj, shpresoj që ky arrestimi të jetë një arsye që Fero të kthillohet edhe të janë edhe për show. Deri diku ne dim që i mshojnë edhe debateve nëpër TikTok sepse rrisin ndjekësa, rrisin followersa, rriten edhe pagesat nëpër koncerte. Pastaj dhuna në familje është totalisht gjë tjetër, nuk justifikohet. Disi duket Fero dhe Arbenita sigur janë bërë më shumë çift sepse i ka dashur publiku, sepse këta kanë pasur krizat e tyre si çift pas herë. Janë ndarë, janë ribashkuar dhe nga këto çifte që publiku i ka dashur, me sa duket, Fero pasioni. Këtu do të kundërshtoj, në fakt publiku nuk ka kuptuar kurrë si Arbenita dhe Fero janë çift.
pamje të parë, se në fillim Fero të jep të përshtypje një djali të ri që nuk është gati për të bërë baba, normalisht edhe në moshën që ka, është komplet e kuptueshme, dhe gjithu habitën kur një ditë bukur u zbulua lidhja me modelen, që le të themi që është një vajzë shumë e pashme, shumë e mirë, dhe ishin pritje të një fëmije. Të dyja në moshë shumë të re, nuk e din qoftë si kanë kaluar 23 vjeç, domethënë janë në fillim të janë shumë të rinj për të bërë prindër për një përgjegjësi kaq të madhe. Kështu që nuk besoj se publiku i ka dashur ai shumë data kanë qendruar për rit publikut, po ndoshta mund të jenë ri bashkë. Mosha devijoj, mosha nuk do të thotë me doje mos prindër të këshinj, ëh, sepse ka shumë edhe të rinj të cilët sjellin në jetë fëmijë dhe. Por mosha e re tregon që tregon edhe mungesë përgjegjësie. Kur vjen puna te prindërimi. Nuk karriera e Ferros ka pas ulje në ngritje. Duke kërkuar ndjes, por nuk mundet që ti dim të gjitha, edhe ti mi të informuar edhe për këngët edhe varet edhe preferencat. Nuk është një këngëtar që e kam ndjekur shumë. Këngët e tij janë tipikisht të dhunshme, me dhun apo janë këngë reperë. Vetëm një këngë që ti besoj mund ta kesh dëgjuar te Gang Gang është mjaftueshëm edhe në mënyrën se si e repon e dhunshme për të. E kuptoj. Për të tacuar nervat. Për të dasaruar nervat. Okej, shije, këtu flasim për shije muzike. Kalojmë tek një tjetër personazh i cili festoi ditëlindjen edhe 100 publikisht nga ana jon, sepse normalisht është personazh shumë i njohur, flasim. Do ja këndojmë këngën Happy Birthday. Ja, flasim këtu për Luizin, i cili feston ditëlindjen e tij në shoqërinë e Kiarës. Do thoni ju edhe çfarë ka të çuditshme këtu? Në fakt ka diçka të çuditshme. Çfarë ka? Ka patur aludime, jo janë dar, jo si janë dar, ndërkohë që ja ku i kemi bashkë. Mirë, ata sjapin skalon ditë që nuk tregojnë që janë bashkë me komente dhe me postime, kështu që nuk besoj se ka njerëz që mund të dyshojnë që janë aktualisht bashkë. Ka, se po të shohësh komentet në rrjetet sociale, shumë i komentojnë ose disa i komentojnë se shumë është fjalë e madhe që janë bashkë të stisur, ndërkohë që ata e konfirmojnë për ditë që janë lumtur. Të gjithë çiftet e reality show do të kenë këtë dam për kohë shumë të gjatë me njëri tjetrin. Kështu që besoj se ata që do futen Big Brother treshin paktën ta dinë që kur të bëhen çift njerëzit do të dyshojnë. Akoma ai vështira sulmohet se si ka mundësi që të jemi me Daksin sepse janë bërë prindet një fëmijë. Karamelja mbahet në gojë, është një shprehje shqiptare. Jo gjithmonë. E di çfarë është bërë përshtypje, domethënë lexova disa komente për Luizën dhe Kiarën që Luizi dhe Kiara paktën nuk kanë bërë atë ditëlindjen e madhe siç e bëjmë ne si dasma. Personazhet publike janë mësuar që të ftojnë miq, familjar, njerëz. Ata zgjodhin diçka shumë private, një tavolinë në një çati, në një tarrac, edhe ishte diçka shumë intime. Ndoshta jam i ka lodhur kjo pjesa e famës, vëmendjes etj. Në fakt vetë Luizi para 2-3 ditëve ka bërë një koment që më lini pak pushim se jam i lodhur. Dhe me të drejtë. Edhe me të drejtë. Inshallah. Ndoshta do thjesht fokusohet te puna, te koncertet, të shijoj marrëdhënien. Nuk është e lehtë që çdo hap që të hedhësh, të përballesh me njerëz që duan fotografi, autografe, të tjerë. Po nuk mendoj se kjo i vjen pa dashje. Të gjithë personazhet, nuk vjen për ashtje maskara dhe as Luizi pas një personazh në showbiz, mund të doj pushim, por në momentin që fillon të bjerë audienca, nuk i intereson më pushimi, po do bëjnë diçka për të rritur vëmendjen. Është thjesht si thum punë sindrome e të qenurit i famshëm, kështu që si nga çdo gjë do pak pushim. Edhe një gjë tjetër që ishte virale në rrjetet sociale para 2 ditësh ishte foto e Luizit me vllajën e Kiarës, të cilët apo vllajën e vogël të Kiarës, domethënë një vjell, një vllaka, por gjithsesi është. Edhe ajo ishte domethënë sepse u bë shumë virale Luizi me kunatin, kishim hedhë edhe një story në rrjetet sociale. I pash edhe kjo gjë pastaj kurozoi publikun edhe më shumë, pastaj ditëlindja, pastaj janë me. Por ajo që është bërë më shumë virale në TikTok apo në Instagram që ta mbyllim se bollëzjatëm, ishte emri që kishte vënë Luizi Kiarës në telefon që ishte. E di unë, Bebushi, Lepurushi. Ja, je shumë romantik ti. Ja. Je nga Vlora prandaj. Okej. Okay. Është Korba. Emri që i ka vënë në telefon? Po, kështu tha. Po, Korba. E ka treguar. A mendoj batut. Nuk e ka treguar, po është batut. Nuk besoj. Po, njeriu që të ka. Njerëzit në TikTok dhe në Twitter e kanë marrë shumë seriozisht këtë, ëh, dhe nuk besoj se ka njerëz që e për të gënjur, po kështu ka thënë, nuk e di. Izina ka mësuar në këto 4 muaj plot me batuta, plot me humor. Mund ta ftoni dhe mund ta pyesni edhe për këtë si ja ke bën realisht emrin. Pse jo, pse jo. Gjithsesi të na bëhet 100, ai dhe të gjithë ata që kishin ditëlindje. Hajde Gerik, ndaj pa këngën. Dhe me qënë se mi të kurimet, një tjetër urim special i shkon një qifti shumë i dashur për publikun, i cili është në pritjen e bebit të tyre të dytë, apo jo, Gerik? Gjensila me besim, po, kam publikuar më në fund, se ishte aluduar, në fakt, për disa kohë... Ka 4 vjetë e shkreta që... Dhe pasi... Po, edhe këto mojtë e fundit, e më huan, sa e më huan, dhe doli e vërtet... Dhe kemi ishë në këtë studio, kur unë ju kam thënë që fardulli gjëje që aludohet, deli në fund, deli vërtet, apo jo? A, se mban me në ti? Ja, se mban me në ti. Se mos ke halet ti dhe vërtaj.
Në fakt ka qenë ditëlindja e Ajkës dhe e vajzës së tyre për t'ia kujtuar. Dhe kishte dhuratë. Dhe çifti ka shfrytzuar, ka bërë dy festa në një ditëlindjen dhe gender revealing, jo baby shower, por gender revealing. Po, gender revealing për çifti që na ndiqni dhe nuk e kuptoni, është zbulimi i gjinisë. Është një mod e fundit që mblidhen familjarët, mblidhen çifti dhe zbulojnë gjininë e bebit përmes tullumbaceve apo elementeve të tjerë që nëpërmjet ngjyrës, nëse është blu, është çun dhe nëse është roz. Në pjesën e madhe të rasteve prindit e din. Okej, unë nëse do bëj një gender revealing do ta bëj roz për çunin. Vetëm nga inati. Po se urrej këtë bashkëpunim në ngjyrave të gjinisë. Sa dëshgënjesh njerëzit aty se do më ndëgjosh gjë. Ka reaguar publiku Gelin. Shiko, besi dhe xhensila janë një çift shumë i dashur për publikun, ëh, dhe lajmi që ata do bëjnë prindër edhe që siç tha dhe Andi kanë 4 vjet që do duan një fëmijë. Ka 4 vjet që e bën shtatzan. Nga Xhensila dhe nga Besi dhe aq pak ishin komente shumë pozitive tani për faktin sepse u bën me një djalë. Do bëhet. Do bëhet. Do bëhet një djalë. Dhe shtatzani nuk e mohonte më dot me sa po kuptoj nga fotografitë. Edhe në daljet e fundit të performanca, duke që ishte veshur në performancat e fundit me veshje të gjëra, edhe që ishton të akoma më shumë pesh aludimeve për një shtatzani të mund. Po pare se ndodhë dhe festa, ata hodhën në fakt në rritet e tyre sociale një video, me sa pash që vajza dhe besi për këtë delin barkun e Xhensilës, dhe e lanë si... Spoiler, bën një spoiler. Po, e lanë publikun të më tonë. Në fakt, këtë vitit fundit s'ka qenë një qetë në fakt për çiftin, se janë folur dhe stërfolur shumë për një krisje të marrëdhënies të tyre, për një ndarje të mundshme, dhe kam përshtypjen se përveç se i japim fund këtyre lajmeve dhe mendojmë që edhe nëse kanë pasur ndonjë krizë të mundshme si çdo çift normal në këtë planet, uroj që ardhja e djalit të tyre në jetë edhe të sheshojë dhe problemet që mund të ketë çifti edhe jetë sa më të lumtur dhe këngë sa më të bukura. Ndërkohë, dashuritë, sidomos në periudhën e verës, komentohen gjithmonë më shumë. Kemi dashuri të cilat ja vlen të komentohen ose kanë interesë të janë përfolur. Personazhet të Bigut janë përfolur me disa DJ Geek për shumë më. Përfitet se mund të jetë lidhur me Casey Medinin. Çfarë mendon Geri për këtë moment? Po, bet. Ideja është që tani te kanë thënë media të, ne po tani jo, janë parë në video. Janë parë në video, kanë thënë, kanë thënë. Tani ideja është që dolën disa foto në një klub të Casey-t me DJ Geek. U bë lajmi që këta janë bashkë, kanë ridal disa foto të tjera në Prishtinë për sëri të Casey-t me DJ Geek dhe gjithë mediat aludojnë. Pse do thonë jo? Duke punuar për një projekt për shkakun. Ndoshta. Por, duke qenë që DJ Geek ka qenë në fokusin e mediave për ndarjen me këngëtarin e njohur Dafina Zeshiri dhe të gjithë mediat e kanë atashuar pastaj komplet pas ndarjes me një lidhje me një tjetër personazh publik siç është Casey. Siç tha dhe Andi, ku ka zënë nuk është pa gjë ndoshta. Kështu që ata që kanë gjerë foto, të lajme... Bashk janë bashk, nuk e mohojmë do të se pan fotografit. Po. Po themi, që mund t'jenë në... Po, po, në video në parë që... Në në shpuntor... Për post të tyre fotove që sa po pam, ka qënë dhe video e parë që kemi komentuar në të studio, që Casey me DJ Geek ishën parë shumë afer më njëri tjetërën. Dhe kjo pas e ka aluduar dhe kanë gjerë gjithë aludimin. Në dalë foto një më dy me Erionëm gjitur, tani, nuk do të thotë që duhet të aludojmë për një partneritet për te i profesionit. Po, po, ka një gjë. Eriona është e martuar. Edhe është e kikë është lidhur. Po, të isha beqare, unë do a ludoj. Po, pëse jo. Pëse jo. E kikë është e lidhur tani, apo jo? Tani e marrëm në dërësit të vëllatë. Radha e anë. DJ Geek ka dy muaj e gjysëm, që përfitet për një ndarje me Dafina Zeshirin. Nuk janë hequn nga Instagrami, që është rëgusin nëmër një së fundi për showbiz për ndarjet me njëri tjetrin. A i vazhdo në akoma ti DJ Dafinës dhe ta shoqëroj në të gjitha koncertet, në gjitha daljet që Dafina ka. Nga nga tjetër e shpërndan gjërë gjithë kohës, edhe nuk e ditë them a janë ndarë, apo ka një këshu dhe krisje me njëri tjetrin çifti, por historinë me Casey unë personalisht nuk e besoj. Zakonisht pauzat merren fiks në periudhën e verës, ë? Pikërisht, edhe gjithmonë kur pritet dalin këngëra. Sepse nuk e beson historinë me Casey. Po se më duket pak e pabesueshme sepse Casey dhe DJ Geeku nuk kanë pasur asnjë pikë takimi me njëri tjetrin. Domethënë, as ditë përbashkët deri tashmë, tani më me njëri tjetrin, as në rrjetet sociale dhe as po pritet më ta mbaroj. As në realitet, nga ana tjetër Casey dihet tashmë që aspiron që t'i futet seriozisht tregut muzikor, DJ Geeku nga ana tjetër është producent. Po pra, është producent, ka studion e vet, është DJ, kështu që e vetmja gjë që aktualisht më bën bashkëpunim. Bashkëpunim. Bashkëpunim muzikor, mund të kenë një të tillë. Pra, ah, okay, super. Unë thash nuk besoj se janë çift. E amplifikojnë bashkëpunimin e radhës. Janë metoda që të pa pa pa. Ore me që Casey, jemi te Casey dhe më kujtua Kepi, andaj nga Kepi çka ndodhur more Amani. Çka ka parë? Jo, tani ideja është
Që të kipi është ajo historia famshme, Casey dhe Kristit, Kristi erdi brenda ekipit të VIP-ave, Casey filloi duke bërë ironi me pjesën e veshjes. Sa kujtua, diku lexova, mos gabojmë, diku lexova që Alo dohet për një historia ose flirt mes Jorit edhe Kristit. Apo jo. I shokove të dy. Jo, sem shef mua. Po them. E di pse mendoj që nuk ka diçka mes Jorit dhe Kristit, sepse Jorit dhe Kristi janë shumë shoqë. Edhe Kristi Jorit dhe Kristi janë shumë shoqë? Jorit dhe Kristi janë shumë shoqë. Dhe në momentin që Kristi u bë xhelos sepse Jori ishte me një nga vajzat ndjes se s'po mbien emri, që është pjesa e programit, që është nga Kosova, ajo shkoi te dhoma si ka mundësi ti ta bësh të nësurin timin, i tuta dhoma ime, etjere. Dhe gjithë kjo historia u rikthye në një... Bëri Kristin për lotë, do më thënë, pra, me sa duket Kristi ka akoma i diçka të pasjaruar me Kristin, të diri këtu ka është prerë seriali. Të shi, ka një gjithë pasjaruar me Kristin edhe që në kanë lidhje me DJ Gikun, edhe ti e beson? Jo, unë nuk besoj këtë, ka diçka të pasjaruar me ardhënin e tyre brënda Big Brotherit, pastaj se jeta vazhdon, kjo do të thotë që ka sjeruar për çfarë kanë të pasjeruar? Mendova se në fakt i kishin sjeruar të gjitha. Se Casey dhe Kristi asnjëherë nuk kanë folur pas daljes së tyre nga Big Brotheri për historinë e dashurisë që ata patën aty brenda. Po Kristi këtu në studion tonë ka pranuar se ka takuar mbas Bigut. E ka takuar, por të dy, të paktën edhe tek epi i VIP-ave kanë deklaruar që nuk e kanë sjeruar kur marrëdhënien e tyre. Janë takuar te festa Bigut. Aty kaluan me njëri tjetrin, aty kemi shën, i pam. Nuk janë sjaruar, shkurt muhabeti, nuk janë sjaruar, kemi imbase kështu ndjenja ende, do më thënë, ose lëndime brënda njëri tjetrit, Andi nuk është dakord fare. Gjithsesi. Bota e showbizit i ka këto gjëra, do më thënë, diskutohen, analizohen, mos u mërzisni shumë ju që jeni fansa të së cilit prej tyre. Nuk kuptoj pse njerëzit i marrin kaq shumë seriozisht këtë gjë. Nuk e di asun, Andi s'kam për ta kuptuar kur. Është e bukur në fakt që nëse shkoni mbas kësaj copëze në YouTube ose në Instagram, ju fillojë ta bëni dhe të na bëni follow gjithashtu në faqen tona, do të lexoni edhe komentet ç'pun keni me Filan, apo fantastikun. I duam shumë, i duam shumë. Ne nuk i komentojmë të dashur miq. Fjalë madhe. Diskutojmë mbi ta. Andi, faleminderit, Geri, faleminderit, se ti ke për detyrë se punon këtu. You get paid for that. Ne, du ta mbyllim apo jo? Për sot, takojmë nesër. Kalofshi bukur.